Bashkia Shkodër këtë të shtun ka shpërndar 250 pako ushqimore për banoret e fshatrave Kuq, të lagjeve Kasape në Rend, si dhe në lagjet Ajasëm dhe Baçallëk. Banoret kërkojnë jo vetëm nga pushteti vendor, por edhe nga institucione qendrore me shumë vëmendje për vlerësimin e dëmeve, si dhe dhënien e dëmshpërblimeve. Në të njëjtën linjë është edhe administratori i njësisë Gurizi, Pierin Marku. Nuk është vetëm një donacion, ne sapo bëhemi gati, po bëjmë komisionin për të filluar shpërndarjen e ndihmave që na ka sjell rezervat e shtetit me kërkesë të Bashkisë Shkodrës, pako ushqimore për çdo shtëpi në fshatin Kuq dhe në lagjen Kasape të fshatit Renc. Gjithashtu projekt Albania na ka sjellë dhe na ka siguruar afërsisht 5.5 ton miser për gjën e gjallë. Përfituset e këtyre ndihmave kuptohet janë familjet të cilat kanë blegturikë, që do thotë kanë lop në shtëpitë e tyre. Ndërsa përfitues të pakove ushqimore të rezervave të shtetit do të jenë të gjitha familjet të cilat janë përmbytur para një jave, afërsisht 251 familje. Kjo nuk është një ditë e lumtur për mua, një ditë punët normale, pasi jemi mbledhë gjithë fshati këtu për të shpërnda paku ushqimore dhe flitet që jemi në vitin 2022. Ne kërkojmë diçka më shumë, kërkojmë mundësi jeteset, kërkojmë që produktet tona të kenë treg, kërkojmë që të fshim ballin për djersën tonë, jo të marrim ndihma nga dikush. Kërkojmë vlerësimin e dëmeve ekonomike, pasi është probleme më e madhe që kanë ndodhur pas përmbytjeve janë kostoja ekonomike që kanë këto familje. Krahas ndihmave ushqimore, u shpërndan edhe 5.5 ton miser për baktit. Njësi administrative Gurizi ka qëndër më të prekurat në përbytjet e javës së shkuar, ku i depërtojnë në mbi 50 shtëpi. E njëjta situatë ishte edhe në lagjet Ajasëm dhe Baçallëk. Aktualisht në konvikt janë strehuar vetëm 2 familje, ndërsa pjesa tjetër i është kthyer banesave.